Pjesë e gati iftari ishin shumë dëftuar për fqirë përveçsues të organizmëve të ndryshëm dhe banor të fshatrave përreth pëslishtit. Me këtë ras në emër të këshillit të kësaj gjamie, të pranishmëve ju ka dëshiruar mirëseardhje, imami në këtë lokalitet Kurtish Hoxhaj, i cili në mes tjera shta se dhe gjatë këti muaj të shejt bëjnë bashkë besimtarët. Të gjithë juve besimtarëve që na keni nderu me këtë pjesëmarrje të ulët, neve inshallah takohemi edhe me hera të tjera kështu në këtë mënyrë që kemi takuar edhe sot. Ndoshta shtëpia tuaja kemi pas më shumë me hongër, më mirë, më qetësi, më rahati, por këtu thjesht ka qenë dëshira dhe qëllimi jonë që mu taku, mu njoft mes vete dhe mi kalu disa çaste të cilat inshallah do të llogariten si shpërbim dhe sevap të Allah Xhereshanu. Allah inshallah i shpërblen gjithë ata të cilët kanë kontribu që neve sot me organizu këtë iftar kaq të madh, me një numër kaq të madh. Allah i shpërblen të atjem dritë të cilët do të përna përkrajnë vazhdimisht me aktivitetet të mbyre fizike. Neve sot përveç të gëzimit të këti iftari madhështor, Allah ka desh dhe në ka gëzu edhe me një gëzim tjetër që këta vlazit prej Zvicrës në kam pru edhe një autoambulancë që do të shërbej për xhamin dhe për fshatin, por edhe për rrethinën, për rastet të cilat kanë nevojë. Ndërkaq, sekretari i Këshillit të Bashkësisë Islame në Prizren, Orhan Bislimaj, kërkoi nga të pranishmit që në këtë muaj të shfaqe së përkushtimit maksimal ndaj krijueset, të mendohet edhe për ata që kanë nevojë për ndihmë. Një atmosferë tipike e Ramazanit, sepse muaj i shenjtë e i mëdhenjshëm i agjërimit. Në mas asjo tjetër, në është mbresnëmës për iftarët e përbashkëta e për sëfyrët e përbashkëta, po edhe për teravit e përbashkëta. Dhe këto atmosfera në bëjnë të gjallë, unik, në japim njenjën e qenëzis si musliman, janë atmosfera që nuk mund të përjetohen në muajt e tjerë të vitit. Por, mbi të gjitha, muaj i shenjtë i agjërimit, agjërimi na fisnikon shpirtin tonë, na gëzon, na lumturon dhe ne me të vërtet kemi shumë nevojë për këto. Pas fjalimeve ka pasur edhe ligjërati islame nga imami Mazlam Mazlami, ndërsa iftari është truar pas faljes së namazit të akshamit.